Dalin me domate më shpejt nga ne, nuk kanë as diell më shumë, nuk kanë as ujë më shumë, as teknologji më të mirë. Kështu që kanë të njëjtën biles kanë ngarkesë të pesticideve pak më të lartë nga ne niveli. Dhe e pranojnë niveli më të lartë, ne kemi nivel më të ulët, prandaj ne çajmë në këto tregje. Tani çfarë ndodh? Ne kemi vendosur këtë rregull sot dhe kjo është masa e parë që kemi marrë. Ditën që çohet në pikën e grumbullimit fermeri dimo kote shon produktin, pik aku ja ka vajtur dhe ka marrë kampion. Dhe kemi bartë, kemi marrë disa kampione në zonat që janë dhënë informacione që me gjithmonë mund të ketë veprime të kësaj natyre. Dhe kanë shuar në laborator për të bërë analiza. Në momentin që del përgjigje analizës, dhe përgjigje analizës thotë që kjo ka nivel më të lartë të ngarkesës me pesticide, që ka të bëjë me karencën e përdorjes së insekticidit, u sprëkat sot dhe fermeris duhet ta vjeli për 5 ditë, më pas 7 ditëve, ne kemi ndërhyrë dhe do të quajmë atë zonë, atë vatër, atë serë, zonë krimi dhe ai do të bllokohet dhe nuk do të lejohet të bllokohet të tregtojë më. Prandaj, jo, më fal, vetëm një ndërhyrje, më the që te pikat e grumbullimit te çojnë jashtë. Problemi është ne po diskutojmë pikërisht çfarë po ham ne. Po të sqarojmë. Ato pikat e grumbullimit, pjesa më e madhe, 95%, 99% të çojnë jashtë. Të sqarova edhe një herë. Ne shkuam, paktën redaksia e emisionit, gazetarët e emisionit Fiksfar, shkuam pikërisht te fermerët dhe pyetëm vet, ju i konsumoni, ju i hani vet? Pikërisht ne, problemi është çfarë po ham shqiptarët. Jo çfarë po han grekët, italianët, rusët, nuk e di ku shkon, polakët dhe suedezët. Prodhon vetëm për tregun e brendshëm, prodhon ai fermeri që vajte se nuk e bëre këtë pjetë, se unë e njoh mirë atë zanat. Urdhro? Si? Un kur shes mandarinat e mia, nuk ka një ditë i shes polaku dhe një ditë i shes serbi, një ditë i shes tiranës. Unë atë polaku t'ia dërgon me kujdes, se shqiptari s'ka. Kjo gjë nuk ka mundësi të thash. Ai fermeri që e përdori dhe është kaq helm dhe kaq i rënd ai që futet brenda me familjen e tij, me fëmijën e tij, dhe e prek me dorë dhe e bën me këtë ngarkesë. Mirë unë që e hëngra atë që normalisht ishte fati imi keq që e hëngra atë që tha zotria. Po ai që punon brenda gjithë ditën edhe gjithë natën, nuk i dim se të kokë ti atë njeriu. Në fakt un kam parë një pikë tjetër vjet në Fiksfar, më duket prapë në lidhje me shalqinj dhe thoshin të njëjtën gjë që ne vetë nuk i konsumojmë. Si ham shalqinj, po. E kam parë, më duket, mos gaboj, në Fiksfar si kronik që u ngriti njëti problem. Kam bërë edhe këtë se këto janë historira që nuk do të përgjigjohet sepse mbas shalqinit. Jo, Rudina dhe shalqini pësoi një dëm të madh vitin e kaluar dhe nuk u shit një kokë shalqini. Po, emra, shiko, më fal. Më fal. Sepse unë si emision nuk jam këtu që të ris nivelin e panikut, jam edhe të sqaroj se dikush është problemi, ai tha unë nuk blej më mish mbas asaj që bëra. Patjetër. Ne nuk duam të tmerrojmë njerëzit. Përkundrazi, ne jetojmë këtu, duam të zhvillohemi. Tani jo është, a mund të na ndihmojnë në qetësohemi? Zotris, më lejo. Po, ja vetëm një sekondë. Lutem Denisa, po. Po, jo, do të bëjmë një diskutim një çik kompleks. Ëh. Sokol Mosik, këtu jam. Ne di ishim në takim me kryeministrin, ku na anunçoi, na njoftoi ndryshimet që propozojnë për kodin penal. Po. Gjë e parë që bëm është verifikuam cilat janë masat që kanë marrë vendet të tjera, vendet zhvilluara të Europës për të dënuar fenomene të tilla. Dhe pam disa eksperienca dhe po e studioj materialin për të bërë propozimet tona, se ram dakord që të propozojmë ne, dhe pam që kishte masa shumë të rrepta administrative, gjoba kolosale, të cilat përshkallëzohen për atë dëm që ti bën me dashje, arrin maksimumin dhe unë nuk do e quaj të gabuar dhe dënimin penal, kur është një diçka që ti bën me dashje dhe dëmton konsumatorin, dhe gjoba të shkallëzuara më të lehta për shkelje, për gabime që mund të ndodhin në punë. Pra është një sistem administrativ. Kjo është e lehtë. Çështja është si të krijojmë sistem që ne të jemi të besueshëm. Po, është problemi se do të dënojmë këtë që po më mashtron. Dhe sistemi përbëhet nga disa elementë. Një element është legjislacioni. Elementi i dytë është implementimi i këtij legjislacioni dhe elementi i tretë janë njerëzit që do e bëjnë këtë implementim, ku hynë edhe elementi i korrupsion. Pra janë tre element. Dhe më fali, do thë edhe pak gjëra. Ne jemi në rrugën që nga viti 2005, që të përputhim legislacionin tonë sigurisë ushqimore me atë europian, i cili është i një niveli shumë të mirë për të garantuar sigurinë ushqimore. Nuk po flas për cilësinë e ushqimeve, po flas për sigurinë ushqimore. Ushqimet mund të jenë të lira, të shtrenjta, të mira, me shumë ujë, me pak ujë, ama dhe ushqimet e lira për më të varfrin
sigurinë ushqimore ta ketë. Sepse vret atë që s'ka para. Kjo është sigurinë ushqimore nuk duhet të ketë kompromis. Mbasi kemi nisur këtë rrugë të përputhjes së legjislacionit me legjislacionin evropian, duhet them që kemi bërë jo aq sa duhet, sepse shumë herë kemi thënë parafrime, pa bërë përputhje të ligjeve. Dhe kjo bën që ne të kemi produkte që eksportohen, po bën të kemi edhe produkte që janë të ndaluara të eksportohen. Kjo është e para. E dyta, për të krijuar sistemin, përsëri ka rregullore europiane që thonë si duhet bërë sistemi i inspektimit, si financohet sistemi i inspektimit. Një gjë. Dhe si kush inspekton, se unë nuk e kam të qartë. Kush inspekton? Edhe këtë që unë do kem siguri që ai inspektoi më. Akuja? Po akuja duket si një term kështu shumë i largët, ku diun nuk. Ja 110 punonjës. Kur e kam parë që e ka godinën ke varezat, më ka krijuar edhe një ja 110 punonjës për gjithë Shqipërinë. Mundet ta mbulesh. Sipas me. Po. Jo më ka ka. Nuk do më thanas. Po kush punon se po më shkruaj njerëzit. Unë jam arsologe, thotë te akuja thot nuk ka asnjë specialist. Ja këtë po themi pra, këtë po themi. Të bësh sistemin do thot, sistemi AKU-s, AKU-i është organi inspektimit i vetëm i këtij shteti. Ka disa element. Elementi i parë është analiza e riskut, vlerësimi i riskut, të cilën AKU-ja nuk e bën. Duhet ta bëjë. Nuk e bën. Duhet të jetë një agjenci e veçantë, mbase ministria që të bëjë vlerësimin e riskut. Në rast se ministria e ka në përgjegjësi AKU? Sot nuk e ka autoritet ministria, ndërsa AKU-ja bën kontrollin. Realisht AKU-ja dhe nuk e bën. Elementi i dytë është menaxhimi i riskut. Elementi i dytë është menaxhimi i riskut. Pra si do të inspektosh? Është elementi i dytë, menaxhimi i riskut. Dhe në rast se nuk e ke bërë vlerësimin e riskut, atë menaxhim të riskut e bën në mënyrë konfuze. Pra nuk kontrollon atje ku duhet kontrollosh, edhe ato forca që ke mund t'i konsumosh në mënyrë jo eficiente. Një element tjetër është krijimi i buxhetit për të realizuar të gjitha këto. Dhe ajo rregullore europiane që duhet të implementohet dhe nuk është implementuar, e ka dhe këtë element të rregullimit të buxhetit, i cili bën të gjenden dhe financimet e nevojshme për të përsosur laboratorin. E pra, po thënë për jush, gjanë bukur. E di kush është problemi që unë dëgjoja, shofa të logon, dua bua shqip, blej shqip, ku çek të gjëra. Nuk e besoj. Por ta ky është problemi. Dhe kjo mua më mërzit. Pra, ne mund të vetë lavdërohemi sa të duam. Kemi element të vërtet për të vetë lavdëruar, sepse shumë kompani kanë bërë shumë. Megjithatë, për të bërë një sistem, duhen bërë ca hapa më të rëndësishëm, të cilët duhet të jenë gjithmonë konform legjislacionit evropian. Këto hapa si do bëhen? Si hapa breshke apo ne do presim prapë? Edhe vite të tëra do bëhen kronika prapë për qumshtin që është i gjithë me qumësh plur. Zoti Kota. Për gjithë perimet. Zoti Kota. Ky është problemi. Po, zoti Kota. Po. Ka një pyetje zonë. Patjetër, kam dy. Në dijenin tuaj, gjion se kërë artit si titular këtu. AKU-ja, do me thënë, sa fermer, sa prodhus, ka quar në prokurori? Digjë ke në i statistik? Po, kam. Atere. E para, e dyta, bitch bas. Cila ka qenë provat determinante që keni për cil, bashkë me kalzimin prokurori? Është shumë interesante për të sqaruar dhe kjo pjesë. Atere. Të vazhdoj me pyetjen që bërë dhe thatë që AKU-ja ka rreth 100 punëtor, 100 inspektor, 110. Jo, AKU-ja ka... Janë 5 pas specializuar në gjykimin tim. Dakor, të ndajmë të parë nga dyta. Ndajmë të parë. Ka gjithsejt, duhet kishte 262 vënde të miratuar në 2019. Sa ka aktualisht? Sot ka 210, ka 24 në laborator, dhe kishë numëri që ka, janë dhe 20 të tjerë që tani do të thresi, do rekurtoj dhe 20 të tjerë nga ekselentët të profesioneve për këtë punë. Jo, 20 ne kemi filluar ekselencën që zhurma, unë përdorë mirë këto njërës për desa nuk ka një vlerësim të risku. Kam një pytje të dytë, tjetëra e punë, tjetëra e punë. Tani përsa për pjetin e dytë, përsa i përket problemit të denoncimeve... Ndjekjes penale, ndjekjes penale, karshi individve që kanë shkelur ligjin rras në bastrati për gjatë këtyre viteve. Gjatë këtyre viteve, po, për gjatë këtyre viteve. Që unë kam. Po, po, po. Janë shuar rreth 100 denoncime me fakte, me argumenta në prokurori. Qëfar ka ndodhur me ato? Me ato... Ka pas të rezultat, apo janë pushuar jos, gjitha? Jo, janë pushuar që është jetë. Po, ku janë? Qa faze? Janë faze, prokuroria thotë që nuk ka dënim me burg, po ka dënim me gjobë. Dënim me gjobë, është konsideruar kundërvajtje. Kanë shkuar deri në fund, apo janë mos filluar? Ne kemi shkuar deri në fund, dhe për në fundin prokuroria, ku i ka quar? Prokuroria në asnjë vend, ka mbyllur çështje, ose na ka kërkuar ne, da ka kërkuar... S'kemi patur sukses në ndjekjen e vijimësine e këti procesi. Dhe cila ka qenë prova të lutem, determinante, po, që keni bashkangjitur kallëzimeve për të ndjekur penalisht të individ të caktuar. Cila ka qenë prova? Shumë qartë. Ne kemi vajtur
kemi jo cila ka qen prova, po prova jo kemi shkuar në filan kompani, po? Kemi bllokuar mishin i cili ka dalë kampioni, kampioni, si e keni cilësuar që zotria individi ka shkelur origjin? Ja ta mbaroj pyetjen. Po me skadencë më e kemi gjetë, ka kaluar afati, e kemi gjetë me skadencë. Është hedh hormon ose është hedh pesticid? Si e keni gjetur? Po fal, nëse dikush ka denoncuar një fakt caktuar, unë e para. Të lutem. Po ka pasur hormone. Zotri, po fal. Unë kam denoncuar që, domethënë, një produkt mishi ka pasur salmonelë dhe ne kemi bllokuar, po ta thash më nuk është. Si keni vërejtur, të lutem. Në laborator më kemi bërë analizë. A keni bërë analizë? Se mua më rezulton nga informacionet e mia që s'ka pas kur një provë bashkangjitur kallëzimit. Absolutisht, po si mund të shkojmë ne vetë? Atëherë prokuroria nuk mundi mos fillojë. I keni kundërshtuar në gjykat mos fillime, se kjo ka pasur impakt kombëtar, kjo ka pasur impakt shumë të rëndësishëm. Unë në Luani ka qendëshimtar që ministri ka raportuar. Jo Luani, po institucioni më i ka çuar në prokurori. Dhe janë mbyllur. Dhe çështjet janë mbyllur dhe kjo prandaj kemi kërkuar mbështetjen dhe kemi ndryshuar ndryshim të paketës ligjore. Pyetja tjetër, ka pasur akuja, domethënë kanë sensibilizuar nëpërmjet informimit edhe publikun? Ka ato furnitorët, ato supermarketet. Po si ka mundësi tani? Jo, të lutem, po kjo është shumë e rëndësishme për konsumatorin. Po të lutem, edhe fermeri ka nevojë të ketë DNI, domethënë për punën e tij, edhe supermarketet dhe furnitorët, edhe gjithë bashkë. Nëse dikush, për shembull, ky që ka bërë këtë ngjarje, duhet të dalë emri i tij. Informimi është zot ta bojkotoj këtë njeriu që më mashtroi. Informimi është baza. Ai kanë kryerën në ligj punojnë si ka detyrë edhe informimin. A e kanë kry këtë detyrim ato? Tani se ne prandaj jemi në këtë situatë kaotike, prandaj jemi në këtë. Prandaj urdhëro. Po lëm dot për jetë. Jo, patjetër. Po kam informacionet e mia, prandaj po të kundërshtoj. Jo, shumë dakord jam, ti avokate dhe hapësia jote, arma jote të folu goja është dhe shumë rregull jetë. Jo, edhe provat. Jo, është shumë rregull ti për punë, po shumë rregull jetë ti. Po është shumë rregull për këtë punë. Dhe mua më rezulton ndryshe prandaj. Atëre për çfarë? Ne institucionet tona janë institucione të cilët trajnojnë, japin informacion. Se si do punojmë neve? Pa e se të eksesioni, po si s'kam dhënë, po si s'kam dhënë, me gjithë se ligje kanë ojë për mërmisimet. Për të pjesë një gjithë, më mirë kemi qënë vjetë dhe par vjetë nga sot. Për sot jemi shumë keqë, zotri. Nga që ishim vjetë dhe par vjetë? Po, jemi shumë keqë. Po ne këshim tërtore që thereshë një shumë dhe delte, po një minut delte, të rikët e qeni, zvarë, pacen. As një produkt të shimon nuk ka shien që ka pasur. Po shiko, po edhe ne jemi ndryshe tani, ne jemi ndërgjegjësuar, jemi ndryshuar dhe ne, jemi përmirësuar, jemi sofistikuar në shien. Më falë, shkon këtë dyqani bukës, o të mos e mërë të zezë se i kemi jetur në gjurusë. Shkon ke qumë që i kam vetë 27, po jo bëtë e këtë ta them. Shkon ke fshatari, thotë nuk janë për ty sot, këta, mos i mërë këto sot. Po fshatari? Po, ta them mund, edhe prodhusi. Edhe në agronom kemi folë, edhe do gjëmë në përrete. Gjdo gjëmë në përrete, nuk njështë të folë. Ju besoj jetoni këtu, se nuk besoj se... O këtu jetoj këtu. Atër, ja po ta dhe edhe kushke në përrete, po në që të lutem, kjo teritori nuk është për ty. A informon akuja për këtë pjesë, depozitat ju e dini shumë mirë që mbas 6 muajsh krijojnë probleme të rënda. Çfarë roli ka luajtur akuja që të thotë banorëve që pastrojini këto? Se në fund fare, unë po flas edhe si avokate, të lutem, më fal ta ndan ta mbaroj. Ne kemi një kontratë me ujësjellsin. Duhet ujësjellsit na furnizojë 24 orë. Meqense nuk e bën, pse s'luan akuja rolin të thotë pastroni këto depozita, pasi uji që pini dhe konsumoni është i dëmshëm gati vdekje prurës për organizmin. E ka bërë akuja zotri këtë? Shumë dakord. Jo, e ka bërë apo jo? Pyetja është në sistemin komunist, për jesi mban partia për këtë. Jo, s'është komunist, kjo është. Po ta them tani se kjo pyetje kështu është. Atëre po të sqaroj. Përfundimisht, gjithë kjo media që po bën gjithë sensibilizim. Jo, akuja. A bashkë një minutë. Dhe akuja të njëjtin gjë bën. Akuja dhe trajnon, po dhe kontrollon. Misioni i akuz është që të kontrolloj tani dhe ka të tjerë institucione që bën trajnimin. Misionin e kam lexuar ligjin shumë mirë. Ai ka kryer funksionin. Po un them që është përpjekur ta krijë detyrën. Dinin tuaj ka kryer. Është përpjekur ta krijë detyrën. Ne urdhra. Siguria ushqimore. Konsumator kanë çuar imedhe në akuzë, nuk ka kurrë një përgjigje, më ndjek. Zonj. Urdhra. Siguria ushqimore është një problem dhe një kërkesë të rritje dhe un kënaqem dhe gëzohem që konsumatori shqiptar ka kuptuar dhe ka mësuar. Është panikuar konsumatori shqiptar. Është jo, nuk duhet. Shikoj, unë jam dakord. Po tani nuk jam dakord fare me ju tani. Pyetje tani, ka ndryshuar. Ka bën pyetje dhe kërkon edhe për siguri, kanë po për nevojë për siguri. Çike për parim, domethënë krahasim. Ja konsumatori se nuk e lam të flas fare. Lutem shumë. Një minutë. Të lutem shumë. Po flas për pjesën e digjital. Të lutem. Ti shumë mirë, misionin tënd e krijesh, shumë dakord, po kjo gjë nuk është timja, është e gjithëve. Jo, unë thash në DNA. Atëre kjo punë që bën ti popull në sektorin më të vështirë që quhet bujqësi,
nuk mund të hidhet poshtë nga një ëndër dhe nga një rast. Një minutë, pa diskutim. Po më vjen shumë keq, nga një ëndër dhe nga një rast. E kam thënë në një emision tjetër televiziv. Kjo histori në bujqësi dhe në sigurimin shoqërore, në sigurinë ushqimore, është një problem shumë i madh. Pse është problem i madh? Është sepse kërkesa e njerëzve është në rritje dhe detyrimisht duhet që institucionet të ecin dhe të përgjigjen kësaj kërkese. Nuk kam kërkesë sot, shqiptari përpara kërkonte të mbushë tavolinën. E mbushi tavolinën, lem të marroj tani, të lutem shumë. Të lutem shumë. Kur ke kohë për të folur, s'kam nevojë për debat, unë kam nevojë, kam mendimet e mia, s'më ndihmon dot ja do mua. Se ti teorikisht ti di praktikisht, nuk e di si është e vërtetë atje atje. Po si ke vesh çizmet kur ti veshësh? Ti s'ka lidhje fare, ti je domatën të bukur ashtu, si bëhet, si zbehet, si histori ka se di ti. Megjithatë, dëgjom për të se unë kur do vi atje, do ti do të marr avokate kur do vete në një çështje. Inshallah nuk bëhet. Sinqerisht, po do bëjmë ja shikon, ja shikon çfarë ndodh në dritare? Do të marr seriozisht. Atëre, po të sqaroj, kjo luftë dhe kjo punë është në Amerikë që vazhdon çdo ditë, siguria ushqimore dhe ka problematike në shtetet më të fuqishme. Kjo nuk do të thotë që unë të gjitha këto që ngrini ju nuk e analizoj, nuk e shikoj dhe nuk kemi mbledhur për ta marrë dhe për të marrë një masë serioze siç ta dëshpëtimi. O sot o kur rregullohet dhe marrim masa për sigurinë ushqimore, jo për të marrë bravon politika dhe qeveria, po për të marrë bravon dhe për të patur jetë të gjatë qytetarit shqiptar. Ky është misioni që unë kam marrë sot. Nuk kam marrë të mbroj asnjë institucion. Kam ardhur sinqerisht se jetoj me këtë shqetësim. Dhe nëse ne nuk prodhuam me cilësi për të garantuar nuk kemi se të rekim vëmendjen e tregut rajonal. Nëse ne do vazhdojmë kështu do ta godasim më rënd punën dhe djeshtën e këtyre njerëzve. Në rastin, siç tha zotëria, dhe që kanë dhënë mediat, unë me përuljen më të madhe i kam respektuar dhe do vazhdojmë t'i bëjmë, por çfarë bën konsumatori? Konsumatori shqiptar i shtritur, mënia se shqiptari tani ha me mendje jo me stomak. Dhe duke ngrënë me mendje e di çfarë kërkon dhe kjo mua m'bën krenar që konsumatori shqiptar nuk do vëjë më në rrugë blej. Dhe vetë tregu e nxjerr jashtë loja atë tregu në rrugë. E nxjerr jashtë loja se vetë njëri të marri. Do vetë shumë marketi. Dhe dua të më qetësosh ta Rudina. Rudin, unë nuk të qetësoj se do vetë në një vend të hajnë domate. Jo, ne mendojmë që të ngrihim një sistem siç thotë Luani. Dhe ky sistem duhet të funksionojë, nuk bëhet kjo me një fjalim. Sistemi, jo emra të veçantë. Sistemi, kjo nuk bëhet me një fjalim të mirë që do mbaj unë. Tu që do mbesosh ti nga fjalimi që do të them unë, jam burri mirë unë. Jo, të më bësh pyetje. Dhe jam burri mirë unë. Jo. E kam thënë këtë gjë dhe përfundimisht qeveria e ka marrë seriozisht që për vitin buxhetor që jemi do të ngri kapacitetin e plot për akreditimin e të gjitha analizave në laboratorin ton të ISUF-it. Dhe këtu fillon gjithë puna. Në këtë moment unë mendoj që kjo gjë them me përgjegjësi në pozicionin që jam, me informacionin që kam, me kontaktin që kemi të bëjmë me prodhuesët, përpunuesët e gjithë. Okay. Do të bëhet një revolucion i vërtetë në sigurinë ushqimore. Kjo është gjëja që presim, kjo është gjëja që meritojmë. Sokoli ka një pyetje, po, flute. Jo, pyetja aty ku e ladhe zëvëndës ministri, tha që do ngrihet ISUV-i, do të certifikohen pikërisht të analizat që bën ISUV-i. Zëvëndës ministri tha që janë 24 laborator të akuz. Këto laboratore, pajisjet me ajë sa vëzhgoj emisioni fiksfare, ishin të viteve 70-80, kishte edhe viteve të fundit, por asnjë nuk ishte e akredituar. Këto pajisje nuk janë të licencuara. Çdo thot kjo që nëse një prokurori nis një procedim penal, këto analiza të bëra nga këto laborator nuk mund të merren për bazë për dënimin e një personi, për arrestimin, për kush dhe gjobën që mund të vendosë më pas. ISUV-i është i akredituar për të bërë pjesë më të madhe e këtyre analizave. Kush është akredituar? Laboratorët e AKU-s? I laboratori, po ISUV-i që kemi ne, mo laboratori qendror. Për çfarë? Për të mbetjet e pesticideve. Është i akredituar, po, janë të licencuar dhe pajisjet janë të licencuara, po, dhe të akredituara. Po, mund të Okej, dakord tek ISUV-i. Nëse një analizë që bëhet në Lushnjë, që është dhe pjesa më e madhe. Ajo është një analizë, analizë për kontrollin e brendshëm toni, nuk është për të vajtur dhe me këtë analizë ti ke të drejtën të njihesh nga kjo analizë, të shoqëroj flet analiza, certifikatë fitosanitare për të vajtur në Serbi, në Itali, në Kroaci e tjera. Po për Shqipërinë. Po, për Shqipërinë është akredituar tash, akreditimi. Jo, pikërisht më the që Lushnja bën për Serbinë, për Italinë, po për Shqipërinë. Nuk e bën Serbia për Lushnjën, nuk e bën dot tash. Nuk e bën dot Lushnja për Serbinë. Kush da bëj? E bën ISUV-i. Okej. Okay. Dhe këtu e mbyllim. Më the që janë marrë te këto pikat e grumbullimit, janë marrë mostra, janë bërë analiza. Por te pjesa fundore, te dyqanet e mishit, në Tiranë, në rrethe, në çdo vend.
janë marë pikërisht të mostra, pika fundore ku përfundojnë mishi, ku përfundojnë perimet, janë marë mostra dhe është bërë analiza dhe nëse janë bërë, ka një përgjigje? Po, zotri, atëre, për analizat që ne kemi bërë, dhe kjo unë thashë e falenderoj median, dhe pëthe, sepse është bërë pjesë e këti shqetësimi, pa e zmadhuar dhe egzagjiruar atë, ne kemi ndërtuar një program pune masash shumë të fort në përgjigje për të përgjigjur saj situatet dhe saj kërkese në rritje. Dhe mendoj që në bas 20 ditve, 15 ditve, do të kemi një raport konkret për të gjithë situatën. Me emra, me vënde? Me emra, me vënde, me kontrol, me blokime, me gjithë situatë. Kush po punon për të? Atë punon grupi i Sufit, grupi i laboratorit, bashkë me Akun. Me parë prapë problemin nga si për më mërënë. Shikoni, përbësëdojme e kryetarën e...